Pezullimi I zëvendës kryeministres Belinda Balluku nga GKK përfshiu në debate deputetin demokrat Ivi Kaso me kryetarin socialist të Komisionit për Nismat Qytetare Fatmir Gjafaj. Kaso e cilësoi refuzimin e dorëheqjes së Ballukut si të pazakont, duke theksuar se kjo vendimarrje prek edhe kuvendin. Kaso tha se një zyrtar I marrë I pandehur duhet të lërë detyrën publike, ndërsa thekson se përgjegjës kryesor për aferat që po hetohet Balluku është kryeministri Rama, që duhet të merret I pandehur nga SPAK. Në replik, Fatmir Gjafaj tha se deklaratat e Kasos nuk përputhen me rendin e ditës, teksa hodhi akuzën ndaj opozitës se po bën rolin e prokurorit. Ku një person I cili është marrë I pandehur me akuza të tilla kaq të rënda korrupsioni, refuzon që të jap dorëheqjen, refuzon të lërë detyrën publike, duke shpëtuar nga një siklet I madh politik kryeministrin drejtësia, duhet që kryeministrit merret I pandehur, sepse askush nuk beson që numri 2 I qeverisë të guxojë të vjedh ditën për diell 50 milion euro pa bekimin e kryeministrit. Kjo nuk përputhet me rendin e ditës. Gjithsesi, mua më keq që deklaratat tuaja janë deklarata nga pozicioni një prokurori në rastin konkret. Ne nuk kemi këtu për të bërë akuza. Debatet u bën gjatë mbledhjes ku u diskutua lidhur për ndryshimet në ligjin për komisionet hetimore, I cili u shqyrtua edhe në komisionin e ligjeve, ku nuk munguan debatet, teksa kryetari I Komisionit të Çështjeve Ligjore Ulsi Manja kërkoi që të pritej mbërritja Oert Bylikbashit për të diskutuar mbi ligjin. Deputetja Zezhineca Ushi kërkoi vijimin e mbledhjes, çka solli edhe përplasje midis dy kolegëve socialist. Unë do të propozoja 20 minuta pushim, meqense nënkryetari I Komisionit, zoti Bylikbashi, ka kërkuar që në shqyrtimin e këtij projekt ligji të jetë prezent. Se që ne, grupi parlamentar ka hierarki, kështu që mund të mësosh me këtë lloj hierarkie. Deputetët e opozitës kërkuan ndryshime të projekt ligjit për komisionet hetimore në mënyrë që opozitës të mos I mohohet e drejta e garantuar edhe nga gjykata kushtetuese për hetim parlamentar. Nuk munguan debatet dhe akuzat e opozitës për drejtësinë e kapur. Është në thelb vrasje me ligj e të drejtës kushtetuese të pakicës, që kur ka 35 firma pas, është detyruar të ngrihet. Unë ju them ndonjëherë, të riquni mbrapsht nga kjo. Bëni propozime alternative, gjejmë konsensus. Për ndryshe keni gjykatë kushtetuese. Kur kjo mazhorancë ka kapur përfyti sistemin e drejtësisë. Po ç'lidhje ka kjo drejtësi? Ka kapur përfyti drejtësinë. Keni sjellë një projekt ligj me super fuqi, pra që shkel kushtetutën, me një shumicë e cila ka bllokuar hetimin. Ktu ka vetëm gjyqe politike, apo jo, dhe qendrime politike të një mazhorancë e cila nuk ka vullnet. Antarët e vet. Dhe kemi rastin e fundit në të GKK-s që opozita thot, ne kemi drejtën kushtetuese ta ngrejmë komisionin, s'ka problem. 1/4 e deputetëve ndërsa tek objekti vendimi I gjykatës kushtetuese thot, në rast se ne shkelim parimet kushtetuese, atëherë pjesa tjetër e kuvendit riformulon objektin komisionit. Opozita kundërshton ndryshimet e propozuara nga majoranca sa I takon objektit të ngritjes së komisioneve hetimore dhe thirrjes së dëshmitarëve, teksa paralajmëron që nëse I miraton, do t'i çojë ato sërish në gjykatën kushtetuese.